Ky është Xhemajli. Burrë i urtë e burrë i mirë. Xhemajli ka dy djem, Milazimin e Remzin, ku secili prej tyne sot jetojnë në shpija të veta, pas vdekjes së grues. Xhemajli i ndau djemtë, por Xhemajli si burrë i urtë, vendosi të mos të jetonte me njërin djalë, por ai vendosi që të jetojë 3 muaj te djali i madh e 3 muaj të tjerë të shkojë me jetu me djalin e vogël. Xhemajli mendoi se me këtë vendim nuk do të hatrojë as djalin e tij të madh e as djalin e vogël Remzin. Kjo është familja Milazimit, djalit të madh të Xhemajlit, e kjo është familja e Remzisë, djalit të dytë të Xhemajlit. A je lodhë, o baci Remzi? Jo, bacit, nuk jam lodhë. Po ka po vjen ti, a? A një njeva edhe ishe hi n'punë dikun. E po punojshe tashe, se ane? Po vëlla baci a nisa, e veta edhe Valdetin edhe babën, edhe më thanë masi t'ka ardhë kjo shansë mu se lësho. Ja nisa që aty ka pak, po ma shumë zyre po më bjen me nejtë. Po. Isholla tash në mantoka. Ti, bre nuse, këtë metodë të re e ke qitë, se të na nuk u konë kurrë zanat me punu e gratë. Po ti erdhe e para në këtë nahi e ja nise me punue. Ane edhe kur një taku në shkollë, të një mu drejtorit. Av, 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 që ka na ka gjetë neve. Po i po vëlla baci, ja nisa që aty me punu më pranun. Po, nuk është diçka, unë veç pi nimoj që aty drejtorit, këta pi thojnë asistente, qështu. Ma shumë zyre po rri, s'ka të zot. E, po. Qka je qky kështu ka gojt? Të ka njek në i qena. Qka je rjep kështu? E më zë ma keq për ty. Jo, bre, baci, jo, po tash moda e re u dalë qështu. Krejt mësuset, krejt ato po veshën qështu tash, unë s'po muj me shku me fone me dimija aty, se s'më lojnë shkollë. Ani ma asistente, jo, s'bën hiq. E, vallohe, për që e len vllovi jam rejen me shku në punë, isha prej. Po zot bane hajrë. Nuk e di bre nuse ti qysh jau ndrrove menen krejt. Se ai burri jot, për burrë e dina si trullan, ai Valdeti ty bëndin me ta pri shkurt ty. O bac, unë e burrin nuk e kam trullan, po ai është përparimtar. Ai vet ka dasht nuse të shkollume, e ka lyp e ka gjetë. Edhe unë qashtu jam. Që s'o më ra në men. Drejtori i shkollës po lyp pastruse për mi nimu për mi kry punë të shkollës. E më shkoi menja, thash, a po do një thojna Ingjës Selvi, e shtina në punë, bashkë shkojna në punë, bashkë kthehem, ha? Shuj mëre, mos ta një zonin të e përmen këtë punë Selvis. Unë e gjallë, e ajo me punu e jo. A more vesh. Edhe kur mo këtë fjallë mos ta një. Ani, ani baca, ani qysh dush. Mos u lodh. E, zot, i boft hajrë. Runa zot për këtyne të rive sëdet. O, mirë dita, Ulas. Mirë dita. A mujtë e mama. O, që ka dole type? A u lodhe i bi? Allah e pakoj nona dhone. A të qona ta bëj do bukë sahura? Se nashta je untue. Oj, nonë. Jo, nonë, jo. E bën bukën vetë kja. Si na morë vesh. No. Edhe punon, atje edhe punë të shpisë i bën këtu. Qështu i na morë vesh? No. Po e di o bir që e bën bukën kjo edhe vetë. Po më dhemt. Thash u lodhe sahura qohna ja bëj ata bukë se na veç sa hangrëm. Jo, nonë, jo. Qona vetë e bëj që tash. Se mos pi bjen burrnia këtij burrit tem. Bab, ma herët e pash bacin Remzi, ish kon tuj qa do dru jashtë. Po, kogja do të spira mi lëshoj do llafe t'rona vëlla. M'doket I kish ardhur rëndë që isha hi n'punë e i kish met kogja hatri. E moj bi. Fjalët e hallkut e birat e gardhit kurrë nuk mshilen. Po ngoje nënën ti, banu e zoja e puno. Se aty krejt ajo gruja e vet, katil e ka atë grue. Ajo e ka shti, e ja ka mush kryt. O, veç unë e di çka është ajo se me një shpi kena rrnu. Po babë, edhe Avnin, e pash, kogja fjalë të rana më tha, po, që ty be një kisha prit fjalë prej tina. Po se të zgata me ta, masi e kam djalë të mikës, tash të kallzoj ty. Fjalë babë që nuk bahen. Qyre baba, runu e mos bëni fjalë e zhurmë me kurkan. Jo me aton që e kom djalë vllaut, se mos më hajde në shpi se kryta nuki. A more vesh? Ama mos e ungj kryt ti, e mos me fol. Si mos t'i dalsh zot ti grues tande, nuk ka kush i del. Valdet, a po vjen, dalëm deri jashtë. Hajde. A pe sheh more ti njeri, që as në shpi tone nuk të lojnë gjinja me rrnu rahat. Ku ku çka është ajo kunata e jemja, veç unë e di. Katil është. Ani kur po vje këtë, po thot, ka 500 marka djali po m'i çon. S'po hjekmi për kurgjo. Tu fol në telefon, nër me veti, kishe na që ka që jena që, o zot qysh s'un pe i baj, a s'un pe i duroj. Grua bre ju i dha zor m'u da niherë, e u datë. Gjithsecila nëpër shpijat juve. Apet sen që ju rahatoj juve nuk ka. Hini, dul, shkoj, erdh, beli vallha, kryt ma kanë ngjitë prej juve. Kqyrni more punët e juve jo? Ngam ça po të tham. Hera e parë edhe mramta që dikush fol keq për mu e ti nuk u mbron. Çfarë burri je ti që s'u mbron mu? Ka dalë moj gruja jem, se kurkush keq për ty s'foli. Që babë ta pruna një kafe? I bosh haj, bebi. Babë, fola edhe me Remzin. Nështë e i shkon mirë, me nejtë te na, babë. A tani me punë të ligsht, se ki moshën ma me flenë sëngjera, o babë. S'po rrin veç te na, po po enësh herë poshtë, herë nalt. Rahatu trupin një ven. Po nera të rritë bre reja jeme, po une djale kam edhe burrin tonë edhe ato. Ka një herë shkoj te ai, ka një herë vi te juve. Një me ju pak Punët ma mirë i keni po as ata s'i kanë bash keq shyqyr. Mirë e kam edhe atje edhe këtu. Po çfarë mirë jo babë. Me kanë mirë ty be s'e kishin çu atë nuse në punë. Po tash kishe moda po do të ka punu gratë. Çfarë pununi gratë Allahile? Shuj shuj mos fol ashtu. Se kanë thonë çka të kesh e vesh. Ku me ditë nashta nesër edhe ti vjen koha me hi në punë. Duhet me kohën me ecë. A për se çfarë koha o arë, shyqyr kohë e mirë. E, Mua s'më ka falë Zoti çikë se të kisha pas çikën pe çu në shkollë me shkollu kurrë s'e kisha lanë do të thonë hallku çka të donë. Ja, bab, unë me punua, çfarë burri kam une, qatë Remzi që e njoh, veç me përmen, s'më len mo kamën n'qëtë ven me shti. Edhe ty be veç po du me hi me punu, a mi marrë lakmi sa nisa, Qyqja maroj me ra në shpis nga jashtë nga mrena nusja në punë të ditën vjen e lodhne bjen pushon jo valla nëse s'po mo njeri mi u përzi aty në shpi t'vet veç unë e jo. Po pasha zotin ki me pa ti kur ta marrsh renë tane ka me ta bo edhe ma zi se ajo që po ja bo Sanis. Ty pishtik fo. Bile baba ki nuk të vjen shpi as ditën as natën. Po tash ka ndryshu koha. Përpara i kemi munu gratë shumë me punë shpise, me punë të fushës, te ara, te livadhi. Vallai kur ardhsha pej dikahit te dyert u kollit sa tu ngo e ngrata dalke i çelke dyert e krejt punët i kryke, unë s'livritsha pej kerrit. Do me thonë që jemi hi n'gjynah me to, po ishalla Zoti na fal se pa dije i kemi bo këto punë. Ty pesti baba. Po ka dalë moj gruja jem se kurkush keq për ty s'ka fol. Ai Avnia që kaq din që kaq fol. Por hajgare ka pas unë e njoh Avnin, se djalë t'mixhës e kam. Me mu kërkush hajgare nuk ka nevojë me bo. Le të jetë hera e fundit që dikush fol keq për mu e aq ma pak në prezencë tone. Po ka dalë more, ça po vlon si gjygymi i çajit. Edhe që je tu punu, unë hala jam burri yt. Edhe kjo puna e punës tonë. Po më duket është kam dalë me sherr. A jam burri yt a qathi ju jam, që po bërtet? O nuk po bërtas bre, veç po du me të kallxu. Ti dush me kon krenar. Unë jam e vetmja në këtë nahi që kom hi në punë. Për çka më ka çu baba në shkollë mu? Për me nejtë në shpi a? Ça, ça u mor vesh kjo punë krejt po folin allaile? Oj gruja jem, nuk kam faj ata që folin, se jena në të parët në katun që kena çu gratë me punu. Edhe, mësuse, unë e di që ti ke kry shkollë, E krejt. Po, jena të parë që kena thy okllin, që ta folin këta, a që ty bes, s'ka më shku gatë edhe këtyne. Ngam. Të fala të ka bo drejtori i shkollës, edhe ka thonë që po don mu taku me ty dhe me pi një kafe, me bo muhabet. Veç kur të vish, ma hek këtë plis, i vesh do tesha qysh duhet, një këmish, një, një kat tesha, mos më hajde gjithqysh, se më vjen inati me të pa shokët edhe shoqet ashtu. Ja vallai gruja jem, unë s'un dal pej vetës. Ty be, ma mirë kë ka mos me ardhë heq, se s'di çka foli me tas. Që heq ti me ardhë, edhe mirë bile. Vallai gruja jem unë nuk muj me ndryshu, që kjo që jam. S'di çka foli me ta, ma mirë është mos me ardhë heq. Që heq, pa ardhë s'bën heq. O vallai gruja jem, Po me drejtora. Çka foli më jonë me ta? Me bo më vetë. Për shkollë në i sa në zdi. Unë ko qitë trupi. Si shtiraku bëhet. Që ty jes? Jo, be burrë jam, hajtë se din, din. Edhe të mësoj unë ka pak edhe qështu, hajtë. Të mësojna bashkë. Ku po thu me ardha? Hajde të mos tani. Babgjysh, Bob, apo shu të hiq, se ja pruna ka një kafe ju poshtë ne. E, faleminderit be nipi jem. Veç ju bëftë mirë. Të bërëm se, po ta qef me shku. Te te Milazimi me nejt një ditë se boll kum nejt te ju. Edhe me u shlirue pak e tani apet vik, ho. Po, bab, sa dush rri këtu ti. Neve kurgjo s'je ka na pengon, hiq. Edhe i vogli jam une, ti këtu te une ki venin. U bone kare po më dhimesh, herë atje, herë kah u bojt, herë anej, herë knej, veç po hjek. E larg nuk është Milazimi, që të nrejt dere i kena, shko gjatë ditës, rri atje, në aksham kthehu apet këtu, hajde flej. Babgjysh, po më dhimesh tu i bojt senet, herë anena, herë knena, po mire ko boba, shko rri ditën pak, në aksham kthehesh te na, se dhe e kanë morës tash një re, frik, e nështë nuk nihesh lirë aty, ma mirë rri te na. Po jo bre bir vallahi edhe ajo boll grue mirë po duket e po më bën hyzmet bereqat versun po një me më ka largun e as baba i burrit son ajo babgjysh hesapi larg hesapi është po faleminderit prej tyne. Vallahi bre bab, s'u kon keq me pas fol ti pak me Valditin. Me pas thonë me nalë qatë grue pej pune. Na e qiti zonin e zi. Krejt katuni ka të sillesh po flasin për ta. Edhe një me, ti e din, qa ka me punu gruja? Na tona krejt i kena këtu, sen s'na mungon. Ama hor, hor është ka na ban. Po jo në ty s'un po të përzihna djali jem jo mo nipit. Ka kalu ajo kohë mo, demokracia tash. Ka marrë koha krejt kanë me ja nis me punue, bile edhe ti kur t'i marrsh rejat kanë me hi me punue, po mos u merr me atë punë mo. Jo vallahi babgjysh, n'orë që e ku, ku këna metën pa martue, se gruja e me punue, kurrë jo. Sot jam në gjallë, moje men që to. Gruja në punë kurrë hiq. He, azgani babës. Të posha. Po djali azgan të ka baba. Ashtu është. Ku je more djali jem si e hup gjithë ditën? Kur ku nuk je? Jam konë te baca Sami edhe kena lu fshesa. Knaq jem tu lujt, që dy sahat kena lujt kurrë s'jena nal. Edhe Avni, u anku djali. Tha, aj vllau jem Avnia nuk po lun kurrë me mu. Luj najherë me djalë se vlla e ki, o Avni! Po bre, po luj me të, mu më po hollki tu lu me fëmijë. Po edhe nuk e di që ky baba jem, çka e gjeti n'pleshnit, këto marre po më vjen. Me ni dikush, unë moti jam bo mu martue, e tash marrë fëmijë baba, marrë unë. Jo, be vallahi. Shuj, Avni, shuj. Mos u ba budoll. Punë e Zotit është, mos u përzi aty te. Po, po, puna e Zotit. Le Allah hile Zotin, fëmijë n'pleshnit me maru. Po du sa ne me shku me fjetë me bacë Sami, apo nen te? Po çfarë të shkune të Samia? Po trus për tone, fëmija i keq. Ku po më thu te fëmija keq? Pse pi thu djalit ashtu, po le të vinë djali. Pse mos marrë me flejt? Knaqëm bashkë. O Sami, e njënë këto mirë, në gjysë note që ti me prue. Le të tina në dhrish për dhe më mirë. Unë po du sonde me shku me fle me bacën Sami. Apo ninte edhe pik, pik, pik. Po norme do të vja Sami se edhe unë e kam nijet me ardhë sonte te ju. Edhe kurgjo s'bohet me ardhë djali që atje knaqet se ky ka qef me nejt. Po, thash ti, Sami edhe Avnia, bemni që ato tesha e bemni atje jargonat e postovat e, se du me ardhë me nejt një ditë atje. O vallahi babgjysh, i kum qitë do letra me hi n'punë. Si të hi n'punë me rrogën e parë. A e di çka kum me ble? Çka do me ble? Me ble dy par jargona e qebe e postova edhe një par me lon te shpia e Remzis, një par te na. Edhe ku dush tanaj, herë aty, herë aty, nuk kem nevojë mi boj teshat. Po edhe unë vallahi, u myta tu i fol, tu i thonë rri bre qitu se qitu te na e ki venin. Po pej gjithdish nona, kë kur në ven mos më pëzen. Mos met kush pa grue. Shko shiko po të thirr nona jote. He, ju të ri jeni hala, e nuk e dini çka me, me pos grue. Ka po shkoj ka gruja o bace Remzi, që të ka bo gati kështu. Po s'ka sa me ku, veç te ju ndalt. Se gruja jeme nuk del kurrkah pa më vetë mue. E që tash nuk unë ka vetë, sigurisht, veç te ju vje. Veç te ju kur të vje i kom thonë, s'ki nevoj me më vetë kurrë. Atë, kur të ki shku, shko. Sami, a çohemi unë e ti, t'ja çojmë qëto sene babgjyshit, mos e qëllove këto. Po çohemi na babgjysh po shkojmë po i çojmë qaty tesha. Ti kur dush, veç e kapërcen gardhin edhe vjen. Ane bre nipa. Shkum nani. Hajde mufshi. Vallahi bab do me shku pak te Milazimi sot, a? Po kismet. Po shkoj atje po rri do ditë, apet kthehen atje. Se hala, ja merr menja që mund bën kjo diçka atë. Po të pa, re në punë. Po mirë po ta bën. Pa je mirë oj kunatë? O, që oj kunatë, po ti qysh je? Po i nam ty be, nam që. Hajde, hajde. Të poshtë që ato pak tash, vitë që që po bën. Po që i ka bën ti me të tesha? O, pasha një zot, veç që s'po më rrihet që aty hajt. Po qysh je? A je mirë? Mirë, mirë dhe. Që te jam ujte? Që ka dole? Qysh jem fëmija? Krejt rahat mirë. Po ka përcejmë qështu me punë shpis me djallak. Ti? Vallahi, edhe unë e që qështu. Ma shumë nej. Koko këqyri këto dyja që shpërqafën, thu ti dashnia e dyja s'më këto u met. A me mujtë e qky njona tjetrën. Që aty, i mora qëto tesha, thash hajt veç dal t'i shtri. E ty be ne s'ka ke heq veç a ti marr t'i shtrajone. Na dhe pse i na do apet kunata jena. Se nusja po m'duket paska ra me pushu. Këto të punës qështu e kanë i kunat, mos e bo marak. Pasha një zot ja se gabim e ki, se nuk ka tu pushu. O tu bo punë. Unë vetë i kapa këto tesha s'pe i merr, as njet s'e ki. Ik lej që se sa hura i shtri. Po lem bre kunat se s'bohet nami dy tesha po... Ani që hajde po të nimoj. O jo, a po merr vesh se jo se pasha zoti nuk i nevoj se as unë veç eh mo dha i kapa, edhe dule. O, lej, lej, oj non, lej. Se unë edhe punoj edhe punë të shpis, i kry nuk është problem, pa të kom thonë bre non. A të kom thonë mos u lodh ti se unë i kry krejt. Oh, moj bi po i mjeri aj që është me pleq. Se më ke thonë pasha një zot, po se di që aty të nej ti poshtë që ishin konë më dhimte. Thash hajt t'i shtri se e di që i shtrin. Ani kunat, hajde se dhe ashtu erdha për kafe one. E që s'më ka një kafe e pim, tani nusja i shtren teshat. Ani, veç shkoni ulnu jo se unë i qes kafet. Jo, jo, hajde se unë i qes. Jo, jo, hiq mos tanin. Veç mos e vana se të ftofet. I qetë, i qetë, oj kunat pasha një zot i qetë. Se din ti se e zoja. Ti që s'ke një kafe, më për kafe erdha. Ja priv drejt që më barë që kur së murët me sa veç me punë të hallkut. Shko pi atë kafe në shpi tone. Kafe.